në betejë me amerikanët, në betejë me britanikët, tani edhe me spakun, sa gjatë do vazhdoj kjo betejë? Jeta ime është betejë për të vërtetën. Era, 32 vite më parë, Sali Berisha ka qenë kardiolog, ndjehej kalorës ose prins në atë profesionin e ti, kisha një pozicion, isha shumë i apasionuar mas shkencës, udhëtoja jashtë, brenda, kisha punimet publikuara në gjithë botën, që janë dhe sot, që ndrojnë dhe sot. Pra, vendimi im, pak thim, për të luftuar diktaturën, ishte betej për të vërtetën, kështë betej për privilegje. Unë i kisha, unë isha njëri privilegjuar, sigurisht, njëri që udhëtonte, njëri që kishte një laborator të shkëlqyrës kërkimor, që ishte mjek spital, gjitha këto. Por unë, ura është vizë gjitha atyre dhe shumë gjera atjera, për të luftuar një të keqet madhe, për të luftuar për të vërtetën. Nuk tërhiqem unë kur nga, unë e kam bërë atë, kur kam qenë, ta supozojmë në gjysmë në jetësime, po si mund të abojmë këto vite ma, asë të nolë për kundra zi, edhe dy jetë t'i kisha këte gjithë do bëja.